Shkojmë në këtë momente të ngjitet të podium për vajzuesja e Himarës Afroviti Dimojani. Mbrëma njerëz të lirë, përshëndetje lideri opozitës, profesor doktor Sali Berisha. Kyshesh është buje, kanë shumë arsye shqiptarët të protestojnë sot, sepse ky regjim po mundohet të implementojë një formë të re diktature duke na mohuar të drejtën e votës së lirë, të drejtën e pronës, të drejtën e fjalës së lirë, të drejtën e pluralizmit politik. Duke azhësuar opozitën, ai gulçi aty fermerit që vajton çdo ditë